Come back! Come back! Shadow Daggers! Oh! Mirë se u kthit prapë në video 3, unë jam Vada dhe pro sot jena këtu në CSGO Roll, po dojna me bo pak bet, i këna shti 54 dolar edhe po dojna me lujt, me fitu diçka, isha va del farbuke se e kem. Këtë me cifrën edhe me babi koqin e të përndryshë e rionin, për shëndetje për juve. Këta janë me, mu këtu me share screen edhe kanë me mjep fat, qërënjonin qat qëtu baba, opa, pas ke më dhe shqiptarë knejna. Kështu që 54 euro jënë të mijat nuk është video sponsorizume, veq i kujem të ishti për në boshi video për shefi, për juve edhe për content. Se s'kom bo video mati, bëni këtë video, mbi, i du, mbi 700-800 like, kanë së do një alo kësi video me kësi farsanesh. Edhe kush ka qef për dërë mani kodin, it's vada, e keni link në description, se siguro, it, whatever. S'jom të bovi që naj affiliate në të kapë shumë. Okej, mas pari, sa një parë që apo du me bo, që apo thunë i djemë? 0.50 cent. Ja nisi me një 50 që ja, ja, po hina me një 100 që shtu ka dal ka dole, me një nishe. Mas pari po shkoj në kapëthuni se ku pelen hamburgerit. Valoj black. Black djem, që apëthuni për black. Se në hamburgerin black. Ha dhe shtim një hamburger black. Po, vishë të këshurim qafën a bjen që kjo njerëz. Edhe si të kryet që këtë me thonë pe hek mi qafë. Oh, nejse. Oh, mërë. U duftëm PvP po im njerëz. Qëtu është Sani. Pasara, hinë të qaj me përë. Jo. Mas pari, qëta, gjojmë për 3 euro. Hajde him, 3 euro. Ku me të mërë, hej. Ku ishtinim? Hina 3 euro të dikush. Shuj, si hina të dikush. Hade. A hini dikush të una? Unë jam i djathti. Hade. Dhe me thonë, këtu, kush bën mas shumë ti mërë krejt video e na kush dhe që hini në kol? Mirë. Okej, jam të fitu. Jam të fitu. Mirë jak e njës. Yes! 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 Thika. Hade me thik, një thik, pir. Fejt. Yes! O, bre, e fitova bëndë shumë. Bravo, bisha atë rëmisht të dasha mire. Te teori i fitova, iju. Okej. O, pas ke lu edhe me ato tjetërëm në vetë. Me ato tjetërëm së më ka i kërkut. Po, da pujta me lujtën e të kondër tjirëve që të? Nuk e di. Vesh pak, jam të play with bot. Hade, apo në adën, bot i kome në mund, të di 100%. Po mas jonë shumë atë vogla, po besoj që e fitoj. Okej. Mirë, miro puna bir. Vesh pak. Bir, ja. Peso, mate, bosi. Shisa zdoterës jep. Edita që kome mujt, edita. Bravo, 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 nice try. Okoni nice try, kështu që back to duelist. Amo, unë i kom dhe sanë në inventori, që nuk e di asë ku dhe të me shku mi shqit. Oh, okej. Shkun, Blasko, shkun skina. Dhe me thonë për momentin jena në profet. Jo, ati ku jëmë këty. Okej, vesh pak, apo thuni me qenë halot si PvP-a. Case battle. Ha, hina shtu. Oj, shova. Ah, një e tëllë të pes, hadë shtu. Okej. I djathti. Yes, yes, shumë bukur, 3 euro. Të fitujem, të fitujem. Se pas ke lartë. E fitova. Bravo, bro. Nishtë me një rëndë pas ka po. Amër me bo upgrade të vërë. Ndyja që më ka i, ndyja tina. Ndyja që mi, shumë. O, mërë pëse ndyja. Aj. Që si rrë thika, ve shure. Që bjë thika me shumë qe. Thika. Ma ka për që të loj. You lost. E na tjetër nga kom fitu? Ime ma shumë case, a ju vish me një raid. Inventory, ku kom inventory. Qështu? Pas na fitu, rishka. Një shitje, Blasko. Shitje. Opa, profit. E, qëtasho, a e një gati me po një matë malë, rishka. 4 euro. Si vish me ka një case. You cannot do this, eh. A po dolim si ka ju? I gare, mo. Hina, ju. Oh! Unë fash që hina. Ha, 3 dhej. Hinte, oj, hinte që e... Ja, hina që 3 shë, shuni.
A, që kë kejtë shumë i fort ke, shumë i fort që kë kejtë, shkojmë? Dy runda. Hare, dy runda. A, është comeback real? Për një ke... Oh, dorsa! Nalje bre, nalje bre, nalje. Qëfar fitore, jo konë të bojë njerëz. Qëfar bejti. 4 euro. Jam hidi ka 7 runda, GG, ok, let's go. Ka qo është zen. Hajde. Qëtu nalë të sheni paret e mija, sa i kom të tal, qëtu i sheni krejt. Kush fiton ma shumë ti mërë krejt, kështu që, let's go. Një cënd, barazimin ashtë tash. Nëse jena krejt barazim njerëz, shkojna me... Qka një cënd, gjeshtë. Ok. Oj, kopi ajo, kopi, kopi 4. Hajde tash e kopti një fix, në fore. Tash e kopti 2 meter. O, që i kalli digla. Që digla prap, ma një ma gja. Hajde vod, fix, presim, presim. Ja, valaj pivë. Opa, opa! Nice, miro, miro. U kësim! Hajde dhe njoha dhe, hajde dhe njoha dhe dojlje ti. Në që shola s'kop kë. O, veqërë një, veqërë një, veqërë një, veqërë një, veqërë një, veqërë një, veqërë një. E fitova! Bravo bre, bravo Vlasko. Qëtu i kom fitu një, 12 euro. E fitova. Oh, gjigjin qata, ha. Okej, njerës bëni like, këtë video meriton një like. A ti me njës të një! Jo, jo! Jo, 4, që? Hina mdo. Bëllën 4 njëherë, për fillën. Disat në zërë. O, mu dok... Mu dok që 5 dolar, o, mu... Okej. 50-50. Gabim, shumë cash e këna shta. Opa, në të të rison, nuk o cash. Djem, sa ma shumë që merë kë, ash ma mire për mua, vedin. A mu në dy të rë ma shumë. O, nalu! Ej, shumë të ma dosh, shumë të ma dosh. Ej, kërësit e një vlejësin stash, a? O, cash i këna punt. A, fitova. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Vlejqe. Vlejqe, që... A, vlejqe. Njerëz, a e një gati. Qëtash, kom e fitu qëto bëndshëm. Loja ma e fort, 8 runda, shkojmë. Au, cash e këna njës, cash e këna njës, cash e këna njës. Cash e start i cash. Po, vazhdojnë mirë, ishala. Po, vazhdojnë mirë, kjo gjithë qysh. Një thik me po me mëra. Qështë një varthonje? Që jo, Medusa, ku këta bënë me sy? Medusa, këta bënë me sy? Së Medusa, ja të resë është. Hadë e beshata varto, Vile. Okej, u këthim, dedika u këthim. Hadë kërochen. Hadë. O, kam full, o kam full dojë. Okej, e kallu ma dati. Hadë, adë pak. Tash në fund mi a kallu ti. A, qi, shaka hopaj. Au, e gë tre runda, shuj, ka shpresa, ka shpresa. Zirë najsan, zirë najsan, inshalla. Ska gjo këtu. E gë dy. Hadë. Yes! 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 Bravo! Hadi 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 hadi. Yes! E fitova! Mira, fitova! Kum fëda për klusi, o? Shumë më koni fort që, ta është të dytë me him i shi qëta skina që a i kena. O, shumë me u pas kam bo. Shtale i të më një bo. Okej, shkojnë atë me një PvP, s'po du me i qëta është rona. Dja burgira, dja burgira. Qështa me 2 telet, te mujnë ashtë të rënë njëherë. A jo, se këna mujtë të asë njëherë. Shkojnë, e mujnë apra për të parë njëherë. I kalzojmë kusho baba. Let's go. Gati këtu me të parën kështu adin. Këtu më dikfidu me qatë e më furë. Një thik njërëz, një thik njërëz, një thik njërëz. Ska gjo këtu, këtu kam më shku coin flip. Se nëse met një barabar coin flip është arre? Po, coin flip nëse mesin barabar. E fundit? Hade. Hade? Clutch, clutch, clutch. Zirë me i sandi. E clutcha. Oh, e fitej. Hupe, ha. Ska lidhe. 30 sandi vitej. Për 30 sandi se kem këshyro bur. 6 euro, shkojmë. Pam. Ko kem zesh tash. Shumë! Dzejve, dhe kapja ma musim, bave. Okej, let's go. Kejsi par, e hupa.
8 më cënd? Parazim 6 euro shumë o këtë Parizim Parizim Hajde! Jo Je cash? Për nëzë cënd minus je? O, që kjo është kejsi furta Hajde! Hajde! Bravo! Hajde! Oooo! Jare Gjem, që kjo kejsi ma ishtrajt, shumë Hajtë se... Jo me fotot profilit o këto A, oke EOS block to be mine Nuk e di qka o kësën, ama... Me krypto, me krypto, me EOS Po, EOS block, po Se me hash të kryptos, punan Nuk e di unë qa o kjo, veç se qa po thun ju Kaltoj më në rizla Këta krypterat Skom qa me pritu në këto Ndash të fejtej, ndash jo Po, qështë, ta ka qi që e hivot E di, jëm hi Hajtë se pjallim po Hajtë se me s'y pshilja vitër Me s'y pshilja vitër Kejsi për na jep ma shumë atë në në Kështë ka 4 euro kështë u hi me kry E posh, e posh A ti? 4 mëj Hin, se ka e got Ja, be shfa Që vërkëm, që vërkëm Hin, se ka e got ty be 2 mëj 2 mëj, se 2 mëj Ja, shumë Vëj, se vëj O, jëm hi, dika O, mo, me në kejs, me në kejs hinën bërë Hajtë se në arë burë sante Një ajtë, me e fituve ato E fituve ato Okej, e kom fitu qatë kojnë flipin Pak pare Hajtë e flik O, që flika E fituva Jo, kojnë flip, qërë është tash kojnë flipi dhe Opa E fituva Yes GG Valla, yes Upgrade, qërë tash ti? Hajtë, bën upgrade O 2x, 1, 2, 3 Hade, mushu përqindje, mushu Mushu Jo, s'ka Freni S'ka upgrade A, bre E te arik shenzon Shkojnë atë inventori E shes me qta Edhe hina me një pvp tjetër, case battle Me case që shtome 3 euro 5 euro, hin Ja bre, që kjo paradoj, si u kam athanë, që shumë case i full Let's go Game sani prake game Hare Team nai sani tjetër va Oh Oh Ka që kom funë Fëtë atë sënë Dhe me dojt pak PvP's Dhe të pak brej Mu këtë zorë janë Oh oh Dolla profit Mirë, mirë puna, mirë Casey fundit, final Thik, thik Mësë nëzëj Yes Maaa Shumë bët më bejt, pasho zëte, shumë bët më bejt Për 4 cënd e fitoj Për 4 cënd Ma bejtër se mega Shko të games, shko games, dit për case battle Ok, shko nga të games Crash Hini pak, plinko hin Jo, plinko vish Ja, plinko është shumë Po, ishtin ka vët cënd, amo pjot topa, që ato jo puna Ne euro pishtina Hadet e këshurim ku ka mu kresh Ku po thunit që ka mu... Ku ka kresh shumë pak herën e fund, let's go Ik, vish nish Ka 3x-i Ka 3x-i Bën e pro auto sell Jo, nigga mu Bom Qish kem të lujt Let's see some black Nuk ka uredi për neve, i ka dojt boj audi Grinin, diskysh në fill i grinin, 50 cent bir Nuk po du se që kjo ka më kom black I din t'i sanë A pa ta na i skin t'pashitum? Jo, do me thonë një na qëtash për momentin shumë pak në plus Hin vla qëtë qëtë Po hi battle e fundit për kjit video 3 jake, që kjo i shola ke Po, okej U kry, po mdoqe që battle i fundit për kjit video Let's see Hajre O, asim movi! O, për pak! Okej, veç pak, good chance, s'ka lidhe Qëtash kom e bu comeback, dijeni comeback e qëtash Ha, dhe një flik! O, për pak Comeback e fundi Me shto kom e dojt flika Shadow daggers O, wait Ja, be bait është O, vlo, ma bejter se mega Ej, gati këtë mra flika A, dhe shtu një nishe Hajt për të shtim një nishe që të s'ka dërt mëre Në nëzhev
Dhe t'na nxen. Oh my god. Okej. Uf, nandaro. Mirja ke njës shumë bile. Vishë edhe një thikë që të t'vyn. Ja, ja, s'ka thikë, unë njëzira nonshën, tamën. 9,30€. Okej. Njerëz, me qëtë... E, dhe qëtë katëshë, mas të hupim për fund. Njerëz, e fundit, sërëzirë qëta shështë e fundit. Masi e fitum qatë nonshë, shumë shpejt kom e pasë o një giveaway s'kënë të sëgo. Nëse vishë njëzirim partika në ajsa, kom e bu fare i kej. Miro, ake njësë, miro në njësë. Kështu që njerëz, me qëtë battle për përfundoj nga person të edhe... Edhe! O, zëtë këtë vira fika! Kështë e rrë atina fika, e... Edhe t'mi ka shti. Edhe t'mi ka shti. E fitum, se fitum, e hopëm, s'ka lidem. Njerëz, qka qke për video të sotit... Mës, po, të bëna një sell, qëtu? Sell... 54 me qatësaj në anis, 78 cent. Kështu që peace out për sot. Fanbire shumë që e këni këshur dërin fund. Kushe ka këshur dërin fund, hashtag dërin fund. Edhe peace out. Tom.